Bli e minë këtë sesion të rëzakonshëm të Këshillit Ministrave për të adresuar vimësinë e një situatë e cila fatkeqësisht ka një bilanc tragjik me deri tani 24 të vdekur, 657 të nduar dhe fatmirësisht deri tani 45 jetë të shpëtuara nga rënojat e një tërmeti shkatrimtar për mira familje dhe sfidus për shoqërinë tonë, për shtetin tonë, për qeverinë tonë. Dhe në tërësi për kombin tonë. Tani, ndërkohë që operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë, dhe këtu padashur të bëj asnjë dallim midis të gjithë anëtarëve të kabinetit qeveritar që secili dhe secila në vijën e vet të këtij fronti të vështirë kanë bërë më të mirën, dua që sidoqoftë të bëj një falënderim të veçantë zonës kryeministrit, ministrit të brendshëm, ministrës së energjisë dhe infrastrukturës, ministrës mbrojtjes, ministrës shëndetësisë, që për shkak të detyrës kanë qenë shumë më të ekspozuar drejt për drejt në përballjen me situatën në çdo sekond. Dhe pa tjetër edhe Ministri i Turizmit, cili paralelisht me asistimin e njerëzve dhe trupave për çdo nevojë si pik koordinimi, ashtu si dhe gjithë tjerët në teren, ka filluar me njëherë punën për atë që vjen dhe ku do të kemi një risi në raport me nevojën për të adresuar për ditë shmërin e familjeve të prekura. Si që ta sjarë më pas. Sot qeveria do të miratoj vendimin për ditën e zisë kombëtare. Dhe këtu duhet të shpjegoj se kjo ditë duke qënë se parend dy ditët e festave kombëtare të 28 dhe 29 nëntorit na e ka bërë të pamundur që të ishte më shumë se sa një ditë zije, sepse do të kishim dashur të ishin 3 ditë zije, duke pasur parasysh për masën e jashtëzakonshme të kësaj tragjedie që deri në momentin që flasim ka marrë 24 jetë njerëzish, por që është një bilanc që sipas gjithë të gjasave nuk do të mbetet me kaq. Dhe
Κανάκα, παμουντσούρς, το imaginojmë πλαμούριν κομτάρ, në γιούσëm shtize në ditën e 28 nëntorit, 29 nëntorit, ashtu si kundër, është një norm, ndërkomtarisht e afirmuar se asnjëherë në ditët kombëtare të vendeve nuk mund të ketë zi të vendit tonë. 28 dhe 29 nëntori nuk mund të jenë ditë me përmbajtje festive. Por me të gjithë solemnitetin e nevojshëm dhe domosdoshmërinë për të mos e shkëputur as një sekond vëmendjen nga situata akute aktuale. Dhe prandaj unë besoj se meritojnë të shihen edhe të përjetohen si dy ditë solidariteti kombëtar.